akoma vjetër në kryeqytet, sepse sot është dita botërore e çepapave, edhe ajo po besoj edhe u bë gati edhe me përgatit diçka, edhe inshallah nuk kthehet duar thot. Shoha! Unë do doja të isha në vendin e shahës për momentin atje ku ndodhet ajo, kështu që ta përshëndesim një shahën, shahë mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe për ju në studio, mirëmëngjes edhe për qëtë shikuesi tonë, siç edhe po besoj po e shene, sot kom ndru profesion. Na shta po provaj e përshuat e një zanot 3, edhe sot kemi orë në një prej qebaptoreve më tjetra në shqegin e Prishtines. Këto jemi të kre qebaptore Gjakova e vjetër, e këtu bashkë me mu është të pri që si so Arlinde, edhe në menjerë po vazhdoj përkaloj të Arlinde, edhe po njëse dhe më po përnoj dhe qka, pse jo. Hajde shoha! Jepi. Mirë se ju gjetëm. Mirë se erdhët, faleminderit shumë. Tregom fillimisht në sa ora zakonisht e hapni lokalin? Na vim këtu prej 6:30, po për me mështeri fillojmë prej 7:30 zakonisht, prej atëherë ka kërkesa, domethënë që vinë njerëz për ushqim. Tregom prej sa vite është kjo çepaptore? Çepaptore Gjakova vjetër, në këtë lokacion jena që 21 vite, te lokacioni tjetër të rruga e lagja spitalit është që 10 vite atje. E keni këtë si trashëgimi, apo si... Këtë zanat e kena na prej gjyshit që në kalon, do më dhomë ka vazhdu të babi jonë, ta shë e bojmë edhe na. Ta do më dhomë një kohë për gjallë 70 vjetë që e bojmë këtë zanat. A keni që baptur edhe në Gjakova? Jo, vetëm këto në Prishtinë, masi kena orë këtu në Prishtinë para 21 vite, kena fillu edhe zanatin këtu me apliku. Tashmë jemi veç edhe në kohën e mërgjimtarve. Tregom se a ka kërkesat shumë të adhe prityre dhe ndoshta cilat janë kërkesat specifike që zakonisht ata i ka. Si do mos mërgjimtarët i pëlqen shumë të qytet, se atje nashta nuk kanë shumë grill të mirë, kur të vinë këtu ju pëlqen shumë. Kërkesat specifike nuk është që kanë shumë ata, po janë këtu të zakonshme si kretë njerëzve tjerë që i dojnë qytet ma shumë me kajmak e ato. Qa është puna që ti kajmakut, se krejt e përmenim? Nashta i vënd qyftet halomat mira se që janë, edhepse këto tonat janë tepër të mira se dhe koha e ka bot vetën që janë regullu, po kajmakut është aja pjesa që më blidhët e kur vlohët tomli, e tash edhe na e sërvojmë në skarë në zemë ato me qyftet dhe tepër e shishë me bërë. Qa ju bën juve se që baptore me u dalu për që baptoreve tjera? Nashta na që kena zanatin shumë më t'i këtë zanat edhe me kalimin e kohës dhe qyftja jonë ka fillu mu perfekcionu edhe jonë ndoshta i dalon prej qepaptoreve tjera. Adin, ti po besoj që shumicën e kohës e kalon qepaptore, po të regëm ma shumë ti qepapa në ditë, sot ka ra me i shqit? Me i shqit, pa nuk për e ditë ashtë sot zakonisht, po kemi shqitjet mirë të mjaftushme gjatë gjithë ditës dhe mëdhën që jena. Na punojmë prej orës 8 dhe në ora 6, gjatësoj ku është mirë, mashallah, nuk është keqë. Cila shkanë ma shumë? 5-qia, 10-qia, cila? Po shpresojmë që 10-qia, Allah. Edhe si dhe mos që ta është e mërgjë? Morë 10-qia, po, shumë i ka. Edhe pëse zakonisht ajo a bën një 5-qia ma famshme, po mirë dhe tjera të më shkua. Sët Alin me ordën e këto dhe mësë me punu diçka është gjina, është more. Hajde kalëzëm, qka me përgaditu në sët? A donë mja fillu prej skore, sa donë me pështjel në i sa mund me qitë. Këto të vishë gjithë me më kalëzu, në vishë. Ani, mujna me vazhdu të skore me këthy në i qyftë ose diçka. Që ta është keni me po një që baptore që ka me qilë shumë shpejt? Kisë, qa ta mojnë, nështë ta? Ti mere moshën edhe... Po, ta shumë e përbëj punë e reporterit. Në topi që shumë, bëndë mikrofonit, ta shumë, ta shumë asë. Me thonë, që shtë vishë mirë të lua, që kjo pjesa e skores. Kjo pjesa e skores, tu pak manë të zërë. Në ashtë ta më përshkej pak si manë të dolla, po... Dhe i ka marë dorë. Dhe i ka marë dorë. Vishë për servaj, kështu ta manë. Jo, shumë mirë, shumë mirë. Dhe që mi qitë një për stopa, gjashtë stopa. A e një për një 5 që, a e një për një 7 që? Spas ka reagim prej kolegëve të mi të doshër, që që më përvazhdoj. Dregjia për më tojnë i dhejtë që, po... Shaha... Shaha, në ndërgjën të ini? Pëndrojmë tash, fajnim diret. Shaha, pëdëm në apunive 5-qe, 7-qe, 10-qe. Për sërite edhe njërë se ti u fiksove veqe bapat edhe arrove mikrofonin.
E vërtet, po kur është hunat e ushqime... Po pikërt me ndaj, kuptojmë shumë mirë. Se mi vetë vetja. A gjenë të regam një, sa është shtofi ju i këtu? Sa persona i një shumë? Këtu ofër në dytë shumë punojnë ofër 10 persona, të kjo pika, të pika tjetër e imi një 5. Kjo orari është 8 orë për së cilin punëtor, ndronë me ndrime, dhe më thonë, 8 orë së cilin, edhe pëse na punojnë gati 11 gjatë ditës, që kjo ofër. Toha, që apëthu, ata kishë marrë menja? Këna një lojshmëritur të mishave që i bojmë, gjitha përgatitën prej neve, do më thonë, ka prej qyftës që bopi, qyftja dhe që bopi dalën, edhe pse tjertë menojnë që... Dalimi mes qyftës edhe që bopi. Edhe të forma, edhe të shia. Që bopi është veç me kryp, qyftja është me menmesa dhe kip. Zakonisht qyftën e preferojnë ma shumë, se edhe ka nështë pak ma shie, ma të mirë, edhe pse që bopi, thojmë që bopi klasik, që është si përpara që shukon, ka dhe së gjokë, vishë dhe qoftët e shpisë që i bojmë, në dhe ato jënë shumë të qeshme. O, ma bërkështë, ma bërkështë. Ato jënë tri mojë fileve që i përgatisin, në file dhe bushëra, dhe pëse së file e pulles, po është e vishit, është me kaçkavall, kaçkavall ajvar dhe me kajmak, ka dhe dikush kush i pëlqen hudra, bojmë edhe me hudrë, po edhe ato mishrat e ndryshëm, të ramstekut, mishpule, mishën e pulles e servojmë edhe kështu sade, dhe më dhe pakur gjo dhe me mermesa. Qatë të peshën, apë e morë me peservojmë të mënë, edhe a kishëm bo me kajmak, që ashtu me po të mënë, që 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 që. Bidin senet, shoha, bidin senet. Sa ka vendos në torturoj, sot me mëngjesë. Ma që i di e pravirë. Po vesh bo mirë. Nështë asë atje nuk e gjenë kajmakin si njëtë si këtu të natë që është. Do kolekt mi ati në studje shumë më dhimen, që se kanë qëtë knatësi që shukë më në që shtë me ishi ju. Edhe atëm dhe mu ju dërgu në i pas që sot me ju. Që tash më mbelqen, që tash më mbelqen. Tash super. Kje fol të mamë si që duhet. Parë këzimi, krejt unë të këkan. Po më do këtë një unë tu krejt masi që e keni po që ta që boba. Definitivisht. A, bre, shoa, që ka në abone. Vesh një, a? I meritojnë kolektanë, është e vërtet, se zë gjithë punojnë. E, që kjo është pjesa kajmakut, apo? Po, që kjo të është qyftët jenë në kajmaktu, kajmakun e presin pak dhe i sot shkrijet në skor, po, dikush i pëlqen edhe pa shkri onash për shamë, po, zakonin shumica a marrin të shkri me skor me qofte, qështu. Ah, qëre avdhe që pëjdel. Të përgjit, Arvind, a hanë shpesh që bopa? Pa, nështë apo shijet dhe në tropë qatë që në jenë normal, gjatë gjithë ditës këtu që hena, dhe më thonë vetë shtyna jo për me hongër u shqimë, se qatë qeshme që për i përgatisim. Po ju po bëse edhe në ka një arë ngini të i përgatit. Valoj, nuk është pa i hongër, apet nuk mund është më ngini, pa i hongër së mund ngini, se do dhe një me erë ngini, jo problemo, pa i hongër së mund ngini. Era është orë super, super e mirë. Deri këtu e një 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 Toha. Pitol ka gjithë mon vintë në zeta këtu prejtën të na, i marim prej një furës këtu në Dragudan që është, është opër, ajo do më dhënë gjithë mon servohen të në zeta, gjithë mon vintë në zeta. Pra në vera veç të shkrijet ka i moko dhe me njerë këmë e përvu një. Ajë, talë të gjatë pjesëm të e pitë. Po për tuk në që mas për juve s'ko me ko bashkë mirë, po s'ko lidhe. Provo edhe me njetin tonë, shahë, nuk është problem si kur... Unë po menoj që duhet me mendu tjerave herë, dyherë, para se me bolide direkte dikon ku ka ushqim, se nuk po mune me rezistu, bandej. Une nuk e di pse nuk shkova unë aty, dhe. Qa, qa. Që ta është unë e veç për marë, opa, hajde. Së po dojnë me mlo kur gjo me prejk me dorë. E, shoha. E risha, shio e këtë trajtim. Më falin paka. Qa, qa. Hajde të bof mirë, shoha. Hajde provoj e njëherë. O, far ere, është të i orë ka i mokët. Va... Qoha, s'ka nevoj bashkë krejt detajet se në amitë e krejtë. Të dido me të, po e eqë herën dhe e mirë që vinë. Ti që ke mi thënë edhe më herët, kjo është i vetëmi moment që ne dhëmë që teknologjia të dhe për të këshu në përmi. Ma fështirë se na, ma fështirë se na e ka blendi. Te për të mira. Blendi shke që të t'ju apër dhe su në marë. Në përmene tjera, se zakon ishtë disa qytete njifën, e sene,
Po si dhe që tjetë këtu kë kam fenomen. Verit shumë, dhe mirë që ju bjoj për qeka. Dhe mirë, edhe me kajmaka, pëse shtot shia, alo ma mirë. Shumë, shumë atë mira me kajmak. Faleminderit shumë, ju bëth mirë ju. Orde dhe pram vera, unë kisha vazhdu ende, po s'pë du milon që ta që bo pa me muftof. Kene që mos e le, veç të bo për që mirë. Edhe për du mullë mish ju kështu si zoj. Kisha unë të më mirë, shioj rrugës edhe hajde ma 500 tonë këtu studio që ti ham gjithë bashkë. Edhe për falenderojna edhe Arlindin. Definitivisht, falenderit shumë. Për kohën e për shumë faleminderit për juve që ishit që na zgjodhët neve për më ardhur në historitë më ngjezit tutje ju. Faleminderit. Sa rani se sot është dita e baba. Apo, apo. Inshallah sot keni me pas më shumë të shitja. Oh, më shumë të. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ardhi dhe pranvera. Nga kjo lidhje direkte, un pju përshëndes dhe po vazhdoj me shiju edhe pak çe babat. Vazhdo, shohat, bofshin mirë. Bofshin mirë.